përpara se sa të nisim seancën e punës. Ju faleminderit shumë që pranuat ftesën në një kohë kaq të shkurtër dhe jam vërtet i lumtur që t'i uroj mirëseardhjen secilit prej jush në Tiranë. Pjesëmarrja juaj në këtë summit të gjashtë shtetësh të Ballkanit Perëndimor në Tiranë është një shenjë e qartë e vullnetit ton për të marrë autorësi rajonale të zbatimit të planit të BE-s, planit ekonomik dhe të investimeve për Ballkanin Perëndimor dhe të tregut përbashkët rajonal. Jam shumë mirënjohës posaçërisht komisionerit të Bashkimit Evropian që e nisi dhe e promovoi këtë plan të madh si një instrument kyç që do të na ndihmojë të rimëkëmbemi ekonomikisht në një epokë post-pandemike, të punojmë mbi rezistencën social-ekonomike, të na çojë apo të shkojmë drejt rritjes së qëndrueshme e të ndërtojmë mbi tranzicionin e gjelbër dhe digital të ekonomive. Toma, faleminderit për disponibilitetin për të qenë këtu. Faleminderit sërish dhe do t'i kërkoja me mirësjellje medias që të na lënë të vazhdojmë punën. Unë do të doja t'ja kaloja së pari fjalën komisionerit për të krijuar atmosferë.